Në komunën e Ferizajt nuk është raportuar për ndonjë vërshem apo për mbytje. Këtë e konfirmon zyrtari për emergjencë publike Skender Kurte, teksa thot se ka pasur problematika të vogla, për jo ndonjë të theksuar si që janë vërshimet. Deri më tani nuk kemi vërshime, domethënë është një situatë e qetë, krahasim me vende tjera që shohim komuna tjera të Kosovës. Kështu në Ferizaj në përgjithësi është në qytet dhe në rrethin është një gjendje e qetë. Problemet vogla gjithmonë mund të ketë, por Ferizaj me theksu një pjesë atje në Jezers, më shati në Jezers, prej lumit që është bloku një gyp, kemi bo një intervenim të vogël, qysh më romë ka qene e mbyllur, kështu që nuk kemi diçka për me theksu, ose që është bo dame në ekonomitë familjare apo në njerës. Si pas Kurtet, komuna e Ferizajt është përgatitur në rast të ndonjë vërshime. Si pas ti, kam punuar mjaft në parandalem të vërshimeve nga reshjet e shiut, për që situata momentalisht është e qetë. Komuna me kapacitetet që ka, besoj që është përgatitur mirë në këtë aspekt dhe më shumë kemi punuar në parandalimin e vërshimeve dhe përmbytjen në këtë formë. Kështu që kemi bërë hapjen e lumeve dhe kanaleve gjatë vitit kaluar, për dhe si vjet kemi mirë mbajtur, pra, kështu që ato dhe na kanë ndihmuar që mos kemi vërshime ose përmbytje. Deri më tani nuk kemi ankesa, nuk kemi, domethënë që kemi në rast, po mbetet në prit ta shohim tash me kohën. Jo, mbyllje të rrugëve nuk kemi deri më tani, domethënë që është një situatë e qetë relativisht e mirë. Zyrtari për emergjencë publike Skender Kurte bën apel tek qytetarët që të kenë kujdes në mënyrë që mos të përfshihen shtëpitë e tyre në ndonjë përmbytje. Për qytetarët kisha thonë që pjesërisht në të fshatrat ku kanë rrockat rreth shtëpive të tyre ose orave të tyre, le të rrinë gati, të bëjnë pastrimin e tyre, po dhe aty ku ka nevojë kërkojnë ndihmë nga komuna. Kemi ekipet që e bojnë hapjen e lumeve dhe prockave, besoj që do të dalim ndihmë dhe të evitojmë këto rreziqe. Këto ditë moti në vendin tonë e kanë shoqëruar shumë rreshje shiu, si pasojë e kësaj në shumë qytete ka pasur vërshime.